Tamam, i verifikum që është e në këtë rast së të luftun shumë ma shumë futbolistë. Absolutisht, kanë luftu ma shumë e vërtit. Është ndeshje e rënë, Beni, nuk është që Ferizaj nuk ka skuadër të verifikume. Së në lunë kush mos këtë lejta. Nuk mund me qu, nuk mund na Ferizaj në tërë kampionatin me qumë pjedestal, e tash pse u ndeshje në barajë dhe kërë ligës, nuk pas ka skuadër. Së të ku shumë pa na ditë, që ku ka bëj? Ta futbolist janë t'jave s'kallumet para dy javë. Unë e menoj që herat i ka ndru Krasniqin edhe Sadrion, ata janë futbolist që e kryjnë ndeshjen, sidomos Krasniqin. A ka qenë kërë këput, gabimi trajnerit, apo... Sidomos Krasniqin. Edhe mos performanse futbolistëve. Sepse ja ka pa mundësu kundërshtari, u mbrojt top perfekt se ka leju në asë një moment më ardhë, goditje, para zonës 16 metrëshit, nga anash me bo dalimi një kundër një, se ka leju. E ka dyfishu gjithmonë krat, para, mbrojt, para 16 metrëshit ka qenë bunker i vendosën, edhe normal që s'mon asë një dojtorme, as Vinicius s'mon mundet me po. Panadit Zhbeni nuk ka po as kome për tjel ligën e parë. E rrje dhe mishë se ka për tjel as lirim fare gjatë tër vitit. Unë mendoj kështu. Sepse deri në gjirën e funit, nuk e ka dit a do tjetë madi edhe kush do tjetë në barazh, e me kënd do të përbalët. Dhe rrje dhe mishë nuk ka mujt me pas një analiz të thukte të sakt për kundështare. Ja, Bellumni, sa shiko ndeshjet i këshyri, merë. Jo, shiko, jo krej ndeshjet ka qenë të liris. Unë të mi marë, nëse i interesum, trajnero. Rje dhe mishë, Gjengizi e ka pas për parësin, sepse e ka për cilë vazhdimisht kundështarin, e ka njoft në detaje, dhe treneri kroat... Se ka ndalu pa na diqit me për cilë lirin? Jo, mërë kërë për se ka ndalu. Jo, me ndalu, por nuk ka mujt me eksploru atë sot duhet, mjërë që mi mjërë që ka bime. Ka pas presion mi i kërënjës direkt, që nuk po pesoj që ka pas mendin të liria, absolut. Êshtë vrejnë shumë me tropa ndeshë. U vrejt kësena dhe në qasjën e dy ekipeve gjatë lojës, që liria ka qenë shumë a e përgaditëm për Ferizajin, se sa që Ferizaj ka qenë përgaditëm për këtë skuadër të liris. Une nuk pajtohem, sepse nëse je... Nuk pajtohesh me kë? Nuk pajtohem me mendimin që po thonë nuk ka pas mundësi me shiku. Ka pas ko një javë... Qyshmërë s'ka mundësi, i kanë aplikacionet këtash dhe lejtarët i kanë, një trener. Nështë asë kisha bo gjumë, po i kisha këqyrë në ndeshjet e liris. Edhe është nuk o shumë problem me e gjithë mënyrën se që shpëllun liria. Sepse krejt e dim që liria e ka një fetaj edhe një princë. Krejt qasja, krejt fokusi i Liris është qysh me... Po që nuk është ndonja Barcelonë si që nuk e ti ka të vjenë, ha? Une po mendoj që aty ka kabu. Tërsisht edhe për fatë mirë tonin prezidentit Liris, ka kabu edhe në formacion, po edhe në zavendësime. Sepse kam qenë pjesë e Ferizajit, shumicën i kam pas bashkëlojtar, une po mendoj që Betima Gjimusa është shumë lojtar më i mirë se djali trenerit Panadiq. Aty ndoshta ka vendos... Ka Gjimusa unë bëj penaltin? Nuk ka, nuk lënë rol. Ndoshta kishtë tregu një... Ja, që s'lënë rolu e të rranë nga Superliga. Po, okej, po ndoshta ka mujt me pas një performansë shumë matë mirë se djali trenerit që... A, si kur t'luan të majhë. A vepru emocionalisht, edhe me zavendësimin që i vetë me lojtarë që mundet me botë diferencen me kalu një lojtarë në Ferizaj është Edon Sadriu. Ato shumicën e ndesh...